Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin Pro Vita, i cili emision është realizuar pas festave të vitit të ri. Ndërkohë që vetëm duke dashur, domethënë t'ju uroj një vit të mbarë në të gjitha fushat e jetës. Nga këtu domethënë edhe ju informoj se emisionin sot ose kësaj radhe po e realizojmë jashtë studios Pro Vitës, por si shkak ose thënë më saktë si arsye, është edhe takimi im i rastësishëm me doktor Rushit Salihin, i cili është nga vendi ynë, por jeton dhe punon në Sloveni si specialist pediatër. Nderimet e mia, doktor Salih, fillimisht faleminderit që ndatë kohë, erdhët këtu në televizionin tonë për të mësuar realizimin edhe të një emisioni dhe duke trajtuar tema që kanë të bëjnë me kryesisht pediatri. Miru gjithësha dhe miru që u takum edhe e këshu në një emision direkt, sepse jemi në gjuhë disa herë për mes Skype-it edhe këshu, këshu që është knaqësi edhe imja t'jem misafiri juj. Ja, po e aletsoj, ishit në vend lindje për festat e fund vitit, si ja kaluat, qëfar krejt vërrejtet këtu, fillimisht me gjendjen, me pandemin, me smundjet e tjera, patët informacionet takime me mjek që pastaj ndalime me këshida më profesionale? Po të shi si gjithë mërgjimtarët edhe na të ashtu quajturit profesionist që punojmë edhe jetojmë në shtetet e Evropës, unë pikrisht jetojmë në Ljubljanë, të Slovenis, këtu e 22 vjetë, jam pediatër me profesion, tani erdhëm për pushimet e vitit ri, të shofim prindet, takime me kolik, edhe takime tjera zyrtare, edhe ndajtëm një kotë shkurt, që edhe me ju gazetarët, se ju kemi partner të profesionit tonë, po edhe të njifemi se nga jemi, kush jemi, qarë. Doktor, një nga pediatrat e rallë që shpeshherë komentojnë edhe në rrjetet sociale, japin këshida jashtëzakonisht shumë për rëndësinë e parandalimit për hapjes e virusit COVID-19, jeni edhe ju, por gjithsesi kemi edhe shumë kritika, qoftë për sistemin shëndetësor në vend, qoftë në vendet e Ballkanit, po pse jo edhe për gjitha vendet në cilat mendoni se diçka nuk është sipas mendimit të juaj. Si do e kishit vlerësuar ju në fakt menaxhimin e pandemisë, fillimisht pse jo edhe në vendin e juaj ku punoni dhe veproni, por gjithsesi e ndiqni situatën apo jo edhe këtu në Maqedoninë e Veriut, po pse jo edhe për rreth apo jo në Kosovë, Shqipëri e gjithë. Të shisej për këtë kohës që jetojmë pandemis të ashtu quajturit gripës mortajës së shekullit, COVID-19, është problem edhe për tek na, kur flasim në Sloveni, në Evropë, në gjithë botën, edhe këtu. Jemi edhe atje të kritikum, edhe këtu kritikohet sistemi, po punët duhet shkojnë ashtu si që duhet që menaxhimi, duhet them që është problematik, jo se si trajtohen, se trajton mjeku, trajton mjeku, tashi, kur flasim, trajton mjeku, atje tek na është diçka më ndryshe se funksionon protokoli, funksionon sistemi. Kur flasim për një shtet të Evropës juglindore, dhe më thonë që futët edhe Maqedonia me synimet në bashkimin e Evropian, po sa i përket, dhe më thonë, organizimit ose menaxhimit, ngec edhe jemi shpesh edhe në takimet, dhe më thonë, me zyrtarët të vendit, edhe me politikan, edhe me kolegë, dhe më thonë që shofim ata mangësit, se çdo herë shofim mangësin atje ku shofim, tek vetja nuk shofim, se edhe tek na ka mangësi, po mangësit janë shumë më të vogla në krahasim me Maqedoninë e Veriut, kur flitet për Shkup, ose për Tetov, ose për Gostivar, ose për Shtip, ose për gjithandej, dhe më thonë që do kisha dash që tish sistemi diçka më i kompletum, edhe këtu e shof vetën, dhe më thonë në një të ardhme të shkurtër, që atë përvoj që kam atje mbi 20 vjeçare, po flasë edhe në fushën e pediatris, ati ku ndjehem më kompetent, që dëbëjmë diçka të mirë për pacientët tanë, pacientët e mi,
foshnjët, fëmijët dhe adolescentët, po pse jo edhe tek të rriturit, se mjekësia është një ndërthurje e gjitha specialiteteve apo profesioneve mbrenda mjekësisë. Këtu nuk përjashtohet edhe pediatria, që është një fushë me rëndësi. Pa një fëmijë shëndosh nuk ke një shoqëri të shëndosh mas 20 vitesh. Kështu që do dashim atë eksperiencë ta sjellim këtu. Sa i përket pandemisë, atë e dini edhe vetë, jeni në rrjedhoja të shtetit edhe si është gjendja në Evropë. Gjendja nuk është e mirë. Unë flasë ma kompetent për situatën që është në Evropë, në Sloveni. Dhe më thonë, gjindemi në ata shtu quajtërën situatë epidemiologike të kuqe. Dhe më thonë, me mbi 600-700 të prekur në 100.000 banorë, populat në 14 ditëshin e fundit, dhe më thonë ato janë çështje numerike epidemiologike që sa i përket populatës nuk i kështu, po diçka, dhe më thonë, kur bëjmë ato testime dytore, flasim për gati 30, në i ditë kemi edhe 35% të ashtu quajturit laborator apo teste pozitive, që do të thotë në rast se teston 10 pacient, 3 gjysë dalin pozitiv, kështu që është një numër shumë i madh. Kur e marrim një familje 10 antarshe ti testosh të dalin 3 gjysë pozitiv, do të thotë mas 2 ditësh ke edhe çerekun e tjetër të familjes e kështu me radh familja. Sa i përket fushës time të pediatrisë, fëmijët janë të prekshëm, edhe këtu nuk më vjen mirë që për populatën pediatrike shumë pak flitet, preken edhe fëmijët. Gjithsesi se fëmijët preken, doktor, se po ju ndërprej, por para se nisemi në, ose ndalimi në ato detaje, do me thënë, edhe si është gjendja momentale me pandemin dhe fëmijët, dikur për fëmijët ishim gjithë, them drejti, më rehat, apo jo se thoni fëmijët më pak preken, disi kanë imunitetin më të fort, nuk do kenë komplikime, kështu më radhë. Kaloi virusi korona, erloi ri delta, tani kemi omrikonin, i cili tani është problematik më tepër, sepse po thonë se sulmon shumë më shpesh edhe fëmijët e moshës më të re. Si e komentoni ju fillimisht gjendjen me këtë pandemi dhe fëmijët, që pastaj ndalemi me çakshilla që mendoj se na duan në aspekt pediatrik dhe virusit, po pse jo edhe smundjeve tjera, apo jo? Sa i përket pandemisë COVID-19 në popullatën pediatrike, është diçka e arsyeshme që infeksioni primar kalon në pjesën dërmuese shumë lehtë, në mënyrë asimptomatike që i themi ne, edhe pa shenje, është një fëmijë shnosh, do më thonë këshu, po të bosh testimet të herë pashershme, dalin testet pozitive. Po, është një çështje tjetër në populatën pediatrike, kur flasim se kemi komplikimet post-Covid, që i themi ne, mas 14 ditësh, ose dërin 3 javë, dërin 6 javë, që janë komplikime shumë serioze për shëndetin e fëmijës, do më thonë, që kemi prekje në sistemet të shumëta trupore, nga infekcionet e muskujve të zemrës, që i themi miokarditet, edhe të ashtu quajturat MIS, që do të thot insuficienca renale, multiorganike, po ta them me një fjalë këshu, dhe më thëmë kemi prekje të shumë organeve, si veshkët, si mëlçinë e zezë, si indet vazale, që themi, është një ashtu quajtur sindrom Kawasaki, që prek, dhe më thonë, shumë organe trupore të këmit, dhe më thonë, këtu flitet për një të ashtu quajtur të parafarsisht të njejt, po në disa raste edhe shumë më të rranë. Kështu që mund të flasë, dhe më thonë, gati 2-3 mujtë e fundit, kemi pas 20 fëmijë të hospitalizuar në repartet intenzive të klinikës së pediatrisë, edhe në klinikën e infektologjisë në repartin e fëmijëve, me prekje të tilla. Por ka edhe, do më thonë,
janë edhe kalojnë në mënyrë asimptomatike, më pjesa dërmuese, domethënë fal Zotit mbi 80% e kalojnë shumë mirë, po duhet kujdesi me tu, se e njëta gjë ndodh edhe me të rriturit. Nuk preken 100% që mbarojnë në repartet intenzive. Kemi atë 5% ose atë 2%, a mai 2% në një popullat që mund të thosh që nuk kanë një mbikëqyrje të mirë, primare apo sekundare të trajtimit të smundjeve kronike, aty pritet edhe komplikimi i vetë smundjes bazë, kur flasim për një diabet, një person me smundje të zemrës, një person me një smundje tjetër të sistemit imunitar, që këtu pritet që të ketë një një smundshmëri ose një rrjedhshmëri të vetë infeksionit të COVID-it që tjetë me komplikacione shumë më të rënda sa që edhe mbarojnë në repartet intenzive, po edhe në ato keqësimet e shëndetit të përgjithshëm që mbarojnë edhe me vdekje. Edhe këtu shifet vdekshmëria shumë e madhe nga dhe më thonë këtu. Pastaj ke edhe neglijencën, që kinë se... Parë konteksti e mendoni? Pa jo, neglijenca do të kisha thënë, dhe më thonë, nga informacionat që kam edhe atë se po të shkosh tek mjeku nuk thehesh i gjallë, dhe më thonë që nuk do t'ja kësha këshilu populatës ose pacientëve që të kenë një mëndim të atilë, se në fillim të smundjes edhe mjekimi është shumë ma i lentë edhe ma i sukseshëm sa në rastet e vënuara, kur paq do më thonë që edhe mjekësia nëjherë nuk ka mundësi se nuk jep shpirt mjeku ose në atë kuptimin tjetër, po është një shpresë, edhe shpresa është aty më e madhe kur shkon me kohë ose kur të shkosh i vënuar, edhe mjeku, edhe komplikimet janë më të mëdha, edhe mjeku është më i vënuar në atë kuptimin e fjalës se nuk ka hapësirë shumë për mënyrën e trajtimit. Doktor, ju lutem një krahasim kur kemi të bëjmë me rekomandimet. E dini shumë mirë edhe ju, po edhe ne, se Organizata Botërore e Shëndetësisë gjatë gjithë kohës thotë se duhet të mbajmë maskat. Por më intereson edhe mendimi juaj si një specialist pediatër i cili, domethënë, jeton, vepron, trajton fëmijët në Sloveni. Cili është komenti juaj kur kemi të bëjmë me fëmijët dhe mbajtjen e maskave? Këtu kemi, domethënë, mendime kontradiktore. Rëndësh për fëmijët të mbajnë maska, po nga një tjetër rekomandohet, gjatë këtyre dy viteve, besoj që e keni ndjek situatën, keni dëgjuar edhe ju, gjithë shka, dhe me thënë, edhe në përmes medjave të ndryshme, por edhe portaleve të ndryshme, rjetet sociale. Si do i këshit komentuar, nuk është tashmë një virus i ri për ne, tashmë dy vjetë bashkjetoj me të. Besoj që keni bërë ca analiza ose keni mendime në këtë drejtim. Unë do kësha thënë një fjalë shumë, dhe me thënë, me këtë virus ose me këtë mënirë të jetesës, do të mësohemi. Edhe kur si të themi, do zbutet, do përkohësisht do zhduket ky virus, do të mësohemi me mbajtjen e maskës, distancës sociale, kështu. Sa i përket maskës, edhe tek na, po nuk e shoh këtu problematikën, fëmia e don maskën, e mban se mban. Këtu do të kisha thënë se na, prindet, të rriturit jemi shembull tek fëmijët, edhe na si mjek tek pacientët. Në rast se na të rriturit ose mjekët nuk i mbajmë kushtet që duhet me qenë shembull për tjerët, ose prindi është shembulli i parë i fëmijës vet, pastaj jam mund si mjek, edhe ai tjetri me radhë, nuk i mbajmë maskat, nuk e mbajmë atë distancën sociale, edhe nuk e çarpret nga fëmia. Fëmia, unë them një fjalë, fëmia merr në tavolina që i servon prindi. Edhe as gjë më tepër, edhe as gjë më shumë. Në rast se prindi është pro një masë të tillë që e ka venduar dikush që mendon se është ajo, edhe mendoj se është një masë mbrojtje shumë e mirë për vet individin, fëmin apo të rriturin, edhe në anën tjetër rrethi familjar, rrethi shoqëror, edhe më tepër. Sa të ndërhy pak pas prindrit vjen shoqëria, vjen shkolla. Kështu që rëndësh për një fëmijë nëse ca të tjerë nuk e mbajnë maskën, njëri të mban. Ose ata lëmanësh maskën, nëse s'keni edhe në këtë drejtim të shtoni diçka,
se është e dëmshme apo jo për fëmin. Thjesht ne kemi pasur edhe pediatër tjerë, kanë dhënë mendimin e vetë, po ndesha të dëgjoj edhe mendimin e juaj. Indikacioni, ose më mirë me thënë, kontraindikacioni, që një fëmi ose një rritur mos të mbaj maskë, është shumë i vogël. Atë duhet të japë subspecialist i ashtuquajtur i një fushet caktuar që mund duhet thot ose duhet me thënë se filan fisteku nuk duhet të mbaj maskën për një arsijet shëndetësore, flasim, sa që është një të shi nuk mbi në nërmend se është një gjën shumë e rallë, të them se kjo smundje është kontraindikim për mbajtjen e maskës, arsjetim tjetër nuk ka. Na në Sloveni kemi, dhe me thonë, maska është e obligueshme nga mosha 5 vjeçare në artë, mosha 5 vjeçare edhe në shkollë, edhe në jashtë, edhe në ambientet familjare, është e pëlqyeshme, të shi ambienti familjar mirët si një ambient, dhe me thonë, i ashtu quajtur steril i pastër për fëmijën, do të thonë që jeton aty, po është një çështje që duhet maska në ambientet e hapura, edhe në ambientet, do të thonë, edhe kur flasim në këtë ambient tash që jemi, maska duhet me umbajt, po ambienti i punës apo ambientin që e ndajmë me ca persona të tjerë është një veti, do më thonë që simbas ca kohës janë protokole të detajuara epidemiologike që rekomandojmë her pas here hapjen e dritareve, aerosje në ambientive. Dritari është e hapur, distancën e kemi, të vaksinuar jemi që të ditë, për zdo të të që mund të jemi shumë sigur, po me gjithat kemi qarkullim të ajrit. Ajo nuk është se me thonë, do më thonë, një shembul i mirë ose një arsije, po flitet që për shembul, ki ambienti jonë, kure kemi derën në tanë, edhe në nën tjerë dritarën, edhe në mes nesh, ka një hapsirë 2 metra, edhe është dera qelë, dritarja qelë, dhe me thëmë kemi një aerosje, zvoglohet mundësia e transmitimit të virusit, dhe me thëmë sikur me pas të dy maska. Por në rrasë jemi të vaksinume dhe ma shumë zvoglohet kjo përqindje e transmitimit. Por në rrasë mbajmë edhe maska, edhe ka që ma tepër transmitohet sa që bëhot e pa mundshme një transmitim i atil. Kështu që maska dritashi është një mas shumë e mirë, do më thonë, për parandalimin e përhapjes së virusit nga vetë personi edhe nga marja, po t'i themi. Kështu që këtu nuk do kësha bëhë me një fjalë pazar, a duhet, a s'duhet. Jo, është një çështje që duhet, edhe gjithë bota e ka pranu, edhe shkenca e këshillon atë gjatë që të mbahet. Vaksinimi është mjekimi më i lirë në këtë kohë që jetojmë, pavarësisht se nuk është 100%, si çdo gjë në mjekësi nuk është 100%, kemi raste edhe infektime të reja, edhe të personat që janë të vaksinuar, nuk në bën më të rehatshëm që jemi të vaksinuar, po edhe si kur të kemi kalu COVID-in, nuk në bën. Po mundësia e reinfektimit është shumë e vogël, edhe mundësia e kalimit të vetë smundjes në atë fasë më të rëndë është shumë e vogël. Nga momenti që flasim, më rëmë nga informatat që kam nga Slovenia, dhe më thënë flitet për një numër për shemull në Sloveni, dje ka pas 200, 205, 210 në repartin intenziv, nga këta të shtruar në repartin intenziv, flasim për të smurët më të rëndë, që janë të prekur nga COVID-i, janë gati mbi 90% persona të pa vaksinuar. Vaksinat dhe fëmijët. E dini se edhe Maqedonia Veriut, nëse nuk gabohem, po është
e di se është ky informacion po qarkullon, ka siguruar, dhe me thonë, ose ka porositur më sakte edhe vaksina adekuate për fëmijët e moshës më të rej. Nuk di si është në Sloveni vaksinimi si por jetë të fëmijët pranojnë apo jo, po thjesht është një dilemë të këne shumë e madhe se të vaksinojnë apo jo fëmijët. Të miturit, deri dikun filluam të i vaksinojnë, varësisht prej prindërit, mjeku tam, sa ka sugjeruar e kështu më radhë, por gjithsesi, varet edhe nga prindi se don apo s'don t'i vaksinoj fëmijët, po kësaj radhe kemi të bëjmë edhe me vaksina pak më ndryshe dhe të adaptuara si pas nevojave të fëmijëve më të vegjël, që do të thotë, si duket, do kemi edhe do duhet t'i vaksinojmë edhe fëmijët prej një, më stem tani, 0 vjeç, edhe më lartë, po, si e komentoni? Populatës pediatrike, që është populata jonë nga 0 flasim deri në 19, flasë për Sloveni dhe pjesën dërmuse të Evropës, dhe me thonë, deri para 10-orit, kemi pas mundësine vaksinimi të fëmive nga mosha 12 e si për deri në 18, kur janë si të rritur logaritën, dhe me thonë, këtë populat kemi vaksinu, tashi nga 15-10-ori, dhe me thonë, kemi dhënë në gjirën e gjelbërt, edhe për vaksinimin e fëmive në moshat 9-12 vjeçare, kështu që tashi vaksinojmë, kemi fillu nga 15-10-orit, edhe vaksinimin e fëmive nga mosha 5 vjeçare deri në moshën 12 vjeçare, edhe vaksinimi krihet në skem të njëjtë sikur me dy doza tashi për tashi, dhe me thonë rekomendohen të pak të në dy doza, tashi do shofim se si do rjedh situata, tashi për tashi kemi marë atë vendimin dy doza, doza e parë miret, dhe me thonë atër kur prindi lejon që fëmija të vaksinohet, edhe kur është indikacioni, flasim çdo herë, se kemi edhe ati, kemi kontraindikim për shkak të një smundje të atil, apo gjendje të fëmis që nuk i këshilohet vaksina, po pjesë të dërmu se flasim prap rekomendohet vaksina, merë vaksinën e parë, doza e ditë jo më pak se 3 javë, jo më shumë se 6 javë, po edhe doza, vetë doza e vaksinës është dosë, i themi, pediatrike, nuk është doza e njëjtë sikur të këtë rriturit, edhe ishtë dilema, dhe me thonë, kur fëmija, shembull ta marë, kur i ka 11 vjeç, edhe në mes dozës parë dhe dozës ditë, i mbush 12, çfarë do të marë dozën e ditë? Kështu që këshilla jonë... Pa tjetër. Edhe ajo një ditë, dhe me thonë, ajo kalimi kalendarik, dhe me thonë, aha, ke qenë 11, të shije bon, e ke pas ditë lindja nesër, dhe me thonë, e rekomandojmë, po e filove me dozën pediatrike, e mbaron me dozën pediatrike, edhe nga vetë fakti që çdo ilaç, çdo vaksin ka atë efektet anësore, edhe vetë vaksina mund të japë efekte anësore tek fëmijët që janë, edhe parashohim, do të thonë, e kemi një çështje kështu pak më trehatshme në pediatrë, themi po kur merr dozë më të vogël edhe doza e komplikimit është më e vogël, edhe kështu që kemi ramë një kompromis ta bëjmë edhe pak si kështu. Më thonë që kur e fillon me dozën pediatrike, e mbaron me dozën pediatrike, pavarësisht se pas një javës ose pas tre javësh, ai do jetë veç 12 vjeç fëmi. A e keni vështirë t'i bindni prindërit që t'i vaksinojnë fëmijët? Po. Dhe si po ja rinë? Tashi... Qfarë po bëni? Tashi puna jonë është atje, si e çdo pediatri, jemi në luftë mes vetit, se ka edhe kolegë që janë kundër vaksinës, tashi jemi edhe në debate. Ka shumë? Falë zotit janë pakicë edhe ata që nuk vaksinohen, kështu që ja arrim diçka, kështu që çdo ditë më tepër kemi bindëm prind që ti vaksinojnë fëmijët, pastaj edhe shohin efektet, pastaj janë edhe efekte tjera se prindet kur shohin se kemi edhe si raste, për shembull, që duan me shku në pushime, edhe tashi, aj se të rriturit do shkojnë, ato vetë janë vaksinu, ose e kanë kalu, fëmija nuk e di se e ka kalu, e tashi që shkojnë si familje, edhe janë edhe kësi raste.
fatkeqësi. Jo pse duan, po thjesht pse ka nevojë të vaksinohen. Atë desha të them se është fatkeqësi kur ti bindesh me e bën një gjë që është në të mirë të shëndetit, se duhet me shku në pushim, ose duhet me udhtu, edhe duhet me e bën. Është mirë që vetisohet populli, prindet, që vaksina është një masë mbrojtëse, dhe jo më larkë, çdo smundje që kemi vaksin deri më sot, që themi se frunthi nuk është në popullat, nuk është, ose më mirë dhe them, është akoma, po është çështja e fatit të personave që jemi të vaksinuar ose fëmijëve që vaksinohen, që janë me 1% mbi 90 ose 95% flas për Evropë. Se edhe frutit ka disa loja, po jo, edhe varigjolla, edhe... Pra të them, edhe frunthi, dhe më thënë, ka her mbas here në disa zona balkanike edhe evropiane, dhe më thënë që është si epidemi e vogël që frunthi... Ne, para ca vite... Edhe në Shqipëri, do më thonë, edhe ke edhe në shtetet perëndimore, po edhe në Balkan, flasim për kohat e luftës, do më thonë, kemi pas shumë raste, do më thonë, eskalimit të situatës në shtetet e Evropës, do më thonë, kur flitet edhe për Bosnjë, edhe për Maqedoninë, edhe për Serbi, kur ka qenë kohë lufte, Kosova, kohë lufte, ajo popullat nuk është e vaksinuar, do më thonë, ajo popullat sot është një popullat 25 vjeçare, 30 vjeçare, nga nataliteti që kemi këta persona tani janë prind, kanë fëmi, nuk janë të vaksinu, dhe më thëmë, prindi nuk është i mbrojtën nga frunthi, edhe fëmija smurët duke ditur që tek të rriturit smutshmëria nga frunthi është pritet edhe me komplikacione shumë më të randa edhe më të mëdhaja, dhe më thëmë, këta nuk janë të vaksinu. Edhe është mirë që sistemi shëndetësor të detektoj këta persona që të vaksinohen, që të mbrohet populata tjetër, edhe të arrihet ajo a imuniteti që i themi që shumë e dum imunitet kolektiv, ose nga vetë smundshmëria, ose nga vetë vaksinimi. Pavarësisht se këtu janë diçështje tjera, tek frunthi e dim që pjesa dërmuese t'jep një imunitet të gjatë ose të përjetshëm, pavarësisht se edhe frunthin mund ta kalosh dy herë, po nënën e Covidit që flasim tani, që është problematik, është diçka tjetër që deri tashi nuk kemi informata apo të dhëna shkencore që vaksina apo smundja personat që e kalojnë këtë infekcion që mos të smurën prapë ose të kenë një imunitet më të gjatë, deri tashi nuk kemi atë, sa që do kësha thënë në fund, vaksinimi po se po, ndërko që ne bëjmë luft me vaksinu dozën e parë ose dozën e ditë, ata bëjmë dozën e tretë, Izraeli në këto momente fletë për dozën e katërt. Kështu që vaksina po, se rrugë tjetër nuk kemi. I përmendëm komplikimet eventuale nga vaksinat për hirë të së vërtetës, që të mos del që vetëm për aspektet pozitive të flasim. Eventualisht, çfarë efekte negative mund të kemi nga një vaksin, sidomos tek fëmijët, kundër virusit korona? Të shi flasim tek fëmijët, do me thonë atë që kemi pa, janë gjitha efektet anësore që mund t'i ketë çdo vaksin, nga efektet sistemike që i thejmë shoku anafilaktik, që është një gjendje shumë e rëndë, falë Zotit nuk kemi pas, edhe efekte tjera që janë pjesa dërmuese, janë efekte lokale, dhimbje në vendin e injekcionit vetë, të më thanë, lodhja, ose një temperatur, ose një gjendje, më thanë, ashtu e lehtë gripale, që mund të kaloje, tjera raste nuk kemi pas, do më thënë atë pjesën dhimbje koke, lodhje, këshu, do më thënë një ditë, ditë, ma shumë të tretë. Tipike për çdo vaksin. Që janë çështje që janë të pa menaxhueshme dhe nuk ke një mas ose një laborator ose një ekzaminim që të thush që kë fëmi do ketë këtë ose ki nuk ka. Po, nga këta efekte ansore, mos të frigohen, sepse në vetë mjekët themi që personi që ka një reakcion, po edhe temperatur, trupi funksionon, imuniteti ka reagu, trupi.
ushtar të ashtu quajtur, dhe më thonë sistemi imunitar që futën edhe ruzat e bardha të gjakut, leukocitet që i themi në mjekësi, janë që unë kam, kush është futë në trup, një, dhe më thonë, antitrupat e vaksinës, dhe më thonë, ajo është një çështje pozitive, ka edhe efekte tjera, dhe më thonë që mund t'jenë, po janë efekte shumë të ralla, që duhet me i thonë, kemi pas edhe raste që kanë përfundu, dhe më thonë, kemi pas një rast në Sloveni, për shembull, dhe më thonë që kanë baru, edhe me ndohët tjetë efekt ansor nga vaksina, edhe në bot janë të shkrujt të raste, dhe më thonë, fatale, po janë raste, dhe më thonë, shumë të ralla, sa që po ta vëndosh në kosto, po mos të vaksinohen, çfarë efekte shansore ka, vetë smundja edhe ajo, janë të pa imaginushme që vaksina është shumë e pastër edhe shumë pak efekte shansore jep, po duhet, për hir të korrekcisë, duhet me i përmendë edhe këta gjona se janë të shënume edhe janë të vërtetume shkencërisht nga persona, po do të thonë kështu. Një çështje tjetër, testimi i fëmijëve. Në vendet e zhvilluara shumë më shpesh testohen fëmijët, sidomos ata që shkojnë në shkollë dhe nuk janë të vaksinuar. Tek ne ndodhet një screening ka bërë, do me thënë, qeveria për të parë se si është gjendja me fëmijët në përshkolla, qerë dhe kështu me radhë, si do e këshit komentuar ju testimin e fëmijëve dhe ju lutem një informacion ose një sqarim rreth testeve të shpejta, sa të mund tjenë pozitive, sidomos nëse vet i marim dhe u abojmë fëmijëve? Të shiktu do kësha folë më shumë për përvojnë në Sloveni, si veprojmë atje. Të shi në Sloveni kemi atë sistemin ashtu quajtur PCT, masat, i vaksinuar, e ke kalu smundjen dhe ke bë testin negativ. Dhe më thonë, këto janë tre kushte që çdo person të futet në institucion publik, në shëndetësi, edhe në dyqane afariste private. Dhe më thonë, këto kushte du t'i plësoj në Sloveni çdo person që të futet. Edhe tek unë, kur të vi fëmija, vi i shnosh në aspektin e COVID-it, i testum, që të vit të kun. Po erdhë për shkakun e indikacionit të mundshëm të COVID-it, që pritet se ndoshta ka një komplikacion, ai fëmi kanalizohet, triazhohet në ambulantat COVID, që i themi, qendrat COVID, që i bëhat në moment testimi. Dhe më thonë, çdo fëmi që futet në spital, ose në shpi shneti, ose edhe në një shpi tjetër, dhe më thonë, ose në një institucion publik, edhe shkolla, tek na, çdo fëmi nga mosha, dhe më thonë, 6 vjeçare, në Mosgaboj, dhe më thonë, testohet 3 herë në javë, në shkollë, për para ishtë në shpi, çdo fëmi për mes librezës shëndecis, në barnatore, ngrente, dhe më thonë, 4 teste, strisho, 4 herë në javë, të shie kemi 3 herë në javë, të hanë, të mërkur, të premte, gjdo fëmi testohet. Po që se do të vjen në shkollimin, apo jo mësimin? Po, për ndryshe, në rason është numri maj madhë për një arsi ose një arsi e tjetër, duhet atë fëmi të organizohet mësimi online, në rase flasim, në rase shkolla pajtohet me të, se është një logistik shumë ma e komplikume, dhe më thonë janë këto, nga mosha 5 vjeçare testojmë, po testojmë për indikacion. Dhe më thonë, ai fëmi nuk i nështrohet këti të ashtu quajtri që thamë parës PCT, apo dhe më thonë masat parandaluse, dhe më thonë, tek fëmija nuk e kërkojmë në moshën 5 vjeç, por në rase vinë tek mjeku e kërkojmë për hir të përhapjes infekcionit, se duke ditur se në për spitale, në për shpi shëndeti, ose poliklinika, ose institucionet tjera mjekësore, apo kështu, në më thëmë flitet që janë populata e shnosh, ose në moment i plëcojnë këta kushte, edhe kërkohet që edhe ata të bëhët testi vetë si test, a bëhët testi shpejt, në më thëmë antigenik, apo
PCR, që i themi PCT, për fëmijën, për pacientin është i njëjtë. Metodika si bëhat është i njëjtë, me strishët në hund ose në nasofarynx. Sa i përket analizës e rezultatit, po themi që PCT testi është më i saktë dhe është ndjeshmëria më se jep krahas që jep që personi është infektuar apo jo, edhe mund të shifen, domethënë antitrupat ose sasia e virusit që ka personi, në rast se do ta dish a është personi akut i infektuar apo është diçka mbartës i virusit, ndërkohë që në testin e shpejt antigjenik, aty flitet për ekzistencë, po ose jo të antigjenit, të një materiali gjenetik të virusit, që nuk do të thotë edhe po që negativ nuk thot se është personi jo infektuar ose ajo, se mbaret edhe nga mënyra kush e ka marrë atë, ne, se kemi pas raste shumë që edhe falë Zotit edhe e rreth vrimës hundës i është bon ajo strishoja, sa që nuk ka marrë një material biologjik nga mukoza e hundës që të themi se mund dale pozitiv ose edhe ka ndikime tjera që janë stërfolu shumë në për ato edhe ndjeshmëria. Kështu që këshilohet edhe testet e shpejta, edhe testet PCR, po na si mjek për arsye të një parandalimi ose të vetë pacientit e këshillojmë, dhe më thonë që të bëhat testi pacientat. Deri tani, do me thonë, në këtë moment po bisedojmë, ose gjatë këtyre ditve, nuk di se qëndron puna në Sloveni, por tek ne kemi fëmi tashmë të prekur edhe me viroza tjera, që do të thotë jo vetëm virusi korona. Dizi pak kësaj radhe, sikur u zvoglua numri me virusin korona, por kemi smundje tjera infektive, qoftë gripin, qoftë do një smundje tjetër, ose infekcion bakterial, disi kemi shumë ambulanca të mbushura me fëmi. Si e kishit komentuar ju këtë, doktor? Unë do kësha thënë, këtu të ashi nuk e di. Qa më do, se fjetë si kur? Kishte gjendja e njëj. Unë më adekuat flasë për vendin situatën si është atje tek na. Tek na, me virozat sezonale, grip dërin këtë moment që flasë nuk kemi pas dëvërtetumë si vjetë. Para influencë kemi pas, disa raste këshumë, me grip sezonal nuk kemi pas. Vitin që shkoj, mund të them që gati s'kemi pas këshumë. Kjo është edhe një shkas tjetër që masat të mbrojtëse funksionojnë. Në vitin 2019, fill para eskalimit situatës të COVID-19, kemi pas epidemin në atë aspektin kulmor të virusit sezonal të gripës, që shumë njerës kanë menduar se ndoshta atëherë kanë qenë të infektuar me ndoshta. Nuk kemi pas, dhe më thonë, me mjete laboratorike edhe me këto egzaminimet që të vërtetojmë një gjatë tilë, po flasim që kishim nga futja e masave mbrojtëse, parandaluse, distancimi social që është vërtetu që parandalon edhe virozat sezonale, enterokolitet, dhe më thonë këto me barqicet e këmit, virozat e traktit digestiv, edhe virozat tjera, dhe më thonë që janë nga gripa, adenovirozat, viruset tjerë, rinoviruset, edhe viruset e familjes vetë SARS-CoV-2-shit, që janë që kalojnë një disa viroza kështu shumë të leta, që janë mbi 8, 9 tipe, më thënë nuk kemi pas shumë. Ka, po nuk ka shumë. Kështu që masat e kanë vërtetu e vërtetojnë që jo se parandalojnë, ndalojnë këtë murtaj të shekullit, por edhe viroza tjera që janë sezonale. Edhe kemi pas, dhe më thonë, këshu përhapje të lehta nga shtatori, kur fillun qerdhe të shkollat në mënirën fizike të qenurit në qerdhe në shkolla, po kanë qenë shumë, po edhe prindet janë bërë më të ndjeshëm këtë aspekt, sa fëmija
ka një me hunë, si ti themi me fjalë, me rinore, e ndalon shpi, e nuk e dërgon qere, komunikon mjekun, falë zotit, pajtohe me ata, edhe këshilohet me mjekun, bëjnë testime, bëjnë kontrole, edhe viruset sezonale, dhe më thonë, lokalizohet, se vet izolimi e frenon përhapjen e virusit. Kështu që kjo e keqe ka pru edhe një të mirë, edhe dash zoti do mësohemi me këtë mënirë të jetesës, kështu që nuk e këshillojmë ato çdo fëmijë me një rinore, me hund, me një të kollur, të letë, jo, testin po, po jo se duhet me shku pa tjetër tek mjeku të përjashtohet sa jo. Ai fëmijë duhet të izolohet në shpi, duhet mjekohet me trajtime simptomatike që i themi, më thonë një fëmijë që ka mbi 3 ditë temperaturë, gjendja shëndetësore i keqësohet, duhet shkoj tek mjeku. Jo, ka temperaturë edhe më njëherë tek mjeku, se edhe trupi në i herë nuk e jep atë që e kërkon prindi, sepse ka temperaturë, se ne shumë i frigemi temperaturës. Ate kam edhe nga populata jonë që jeton Sloveni. Edhe bëjmë lukë. Ne po, kur ka fëmija temperatura, tërmet vërtit trekemi shumë. Jo, ajo është si mentalitet dhe balkanik që temperaturës edhe shqiptarët nga Maqedonia, po edhe nga ish shtetet tjera, Jugoslave, Bosnia, Serbia, Maqedonia, do më thonë flasë për populatën Maqedone, po jo vetëm populatën shqiptare, gjithë jemi një këtu në këtë aspektin e perceptimit të temperaturës. Temperaturë ka fëmija, më njerë duhet me shku tek mjeku, sa ajo është gjoja më e keqe. Jo, nuk është gjoja e keqe, temperatura është një simptom që diçka nuk është në regull, po në nën tjetër temperatura është një shenjë mirë që trupi e lufton virusin. Se jo çdo temperaturë duhet mjeku. Kemi një konsens që temperaturën mbi 38 e gjysë nuk duhet ta lejojmë për shkaqe të mundësive që themi ata gërçet e temperaturës, status febrilis që i themi në mjekësi, të ashtu quajtur nga jashtë duken sikur me pas fëmia një sulm epileptik, ose edhe matranda, shumë, dhe më thëmë nga ki parandalimi i kësa, jo se vetë temperaturët duhet mjeku, në rrëse fëmija ndjehet mirë, pin lëndje se duhet, ushqehet mirë. Ta rëmbullaksojmë dal nga dal këtë emision, doktor, me ca këshilla ose e thënë më saktë, eventualisht nëse keni diçka të shtoni, se ne normal kemi shumë pyetje, kemi shumë tema që kanë bëjnë, si që thoni ju me popullatën e fëmijëve, pediatrike, po, por do ju lejuve ta përmbyllim këtë emision ose këtë bisedë kësaj radhe me ca këshilla ose diçka që mendoni se është më rëndësi t'i thoni shikuesve para se gjithasht emisionit provit apo jo. Tash sa i përket popullatës pediatrike do kisha thënë, domethënë ta lidhim me kohën që jetojmë dhe edhe me këshillat e përgjithshme të kohës sezonale që kalojmë. Dhe më thonë që masat parandaluse janë çështjet ma e lirë, ma me pak kosto për vetë individin, pacientin, po edhe për familjen edhe për shoqërin. Që po sa kemi një shenjë të vogël të një mundësi e infektimi, a flasim dyshim se jemi të infektuar nga COVID-i, apo nga një virus sezonale, duhet të izolohemi, të mjekohemi simptomatik, të kontaktojmë mjekun e familjes apo pediatrin e fëmijës, që këtu fatkeqësisht ai sistem që do kisha dash të funksionoj, sistemi primar, sekundar, dhe ajo është një temë tjetër që kisha dash atë përvojë ta sjell këtu, dhe më thonë që tisht dihet se ku shkon, se jo çdo fëmijë shkon në klinikë pediatrike, po duhet shkoj tek pediatri i fëmijut ose tek mjeku familjar, pastaj shkall deri në një klinik të specializuar për një smundje të tillë. Kështu që tu shtjehen me ushqime sa më natyrale, në kohën sezonale, shtesa e vitaminave, mineraleve, që do të thosha vitamina C, tashi edhe sa i përket COVID-it këshillohet, vitamina D, që është treguesi një vitamin, apo që është krahas prevencionit që i japim tek fëmijët, për shkak të parandalimit të disa
dëmtimeve kockore, si që është rehitisi që I themi, po edhe në smundje tjera tashi është tregu si një vitamin që ka shumë efekte të dobishme për fëmijën edhe për të rriturin edhe për moshat madhore pleqt, dhe më thonë në atë kohën e osteoporozë që I thamë kockat e bosha që mundësia e thyrjeve të kockave që kemi traumatologjinë e kemi mbush nga mosha 50 qare e nalt e 70 qare, dhe më thonë nga këto, po ato personat që të detektohen nga herët, nga niveli I vitaminës D në gjak, apo kalcit, dhe më thonë mineralit të kockave, dhe më thonë kur ullet duhet të shtohet, do të kishim ma pak asi probleme shëndetësore, kështu që prevenimi prapse prap lidhet, çdo andej prevenimi është edhe ne mjekët pediatre dim shumë mirë, kur parandalojmë tek fëmiu, krijojmë një popullat, një popull, një të rritur, një prind të shnosh, kur nuk e këshillojmë fëmijë, nuk e mësojmë të jetoj I shëndetshëm, dhe më thonë do kemi një prind që nuk do di si të kujdeset për fëmijët e vetë, kështu që do ish kjo, ki do ish një këshill kështu, edhe masat që I kemi kështu, mos ti përsërisëm, maska duhet distancimi social. Do të kishim shumë tema, edhe për smundjet më të shpeshta, më serioze të fëmijëve, po ja që besoj që ndonjëherë do e kam derën që kem drejt për drejt në Provita. Pa tjetër, edhe darsmet duhet pak t'i zvoglojmë, ambientet e mbyllura duhet të largojmë, tash I vinë, kanë qenë festat, do jenë edhe sebepe tjera, si që I themi ne, dhe me thonë sebepet kanë kohë, shëndeti është e para, kështu që ju uroj shëndet të mbarë në vitin që vjen, inshallah edhe me Covidin e mbarojmë me sukses. Doktor, faleminderit që ndatë kohë, ju uroj një vit edhe juve të mbarë, me shpresë se sërish do të takohemi dhe sinqerisht kësaj radhe ju pres në emisionin drejt për drejt, nga se disi, po ja, edhe kjo mendoj se mbaron pun, morëm ca informacione dhe kështu që besoj që me këshilla tjera do ju shofim prap. Më gëzon fakti që isha misafir juj, shpresoj të jemi edhe prap, kështu që një vit të mbarë edhe juve në aspektin profesional, familjar dhe vetë si një zonjë me kuptimin e plot fjalës që jep një kontributin e juaj në fushën e mjekësisë, në zbardhjen e disa çështjeve, edhe në aspektin e prevencionit sa I përket popullatës, po edhe vetë të rriturve edhe në gjitha aspektet e shëqërisë. Faleminderit, gjithmonë bashkë me gjithë ata që janë pjesë e këtij emisioni, apo jo se pa juve, edhe unë nuk do kisha mundësi të flas apo thjesht të realizoj këtë emision. Faleminderit, doktor, shifemi sërish të arzoti, sa më shpejt, miru të akofshim, po. Shikues të nderuar, ja kaq për këtë emision, unë shpresoj se patët çfarë të dëgjoni në aspekt të gjendjes momentale me COVID-19 e këfëmijët, një krasim me gjendjen shëndetësore të fëmijëve dhe protokollet në Sloveni, këto në Macedoninë e Veriut e kështu me radhë, shpresoj se doktor Salin do e kemi në sërish drejt për drejt, ndërko që juve ju lë takim të sërishëm të në arqme. Diri atëherë, mirë mbetë që shikues të ndëruar dhe shpresoj se edhe këtë vit do vazhdoni të bashkëpunoni me ne dhe do e ndiqni emisionin Provita.